Kur do t'a japin një mesazh jashtë shfaqjes, jashtë dramës. T'lumet ju, që jeni ajka e mësimit e edukimit fetar edhe këmtar. Ju, nuk jeni ata që mësoni veç jetën mas vdekjes. Ju mësoni mas pari jetën e kësoj dynjaje. Pra nda jeni të dobishëm për këtë botë edhe për botën tjetër. Lugina nuk është lugin, po i përngjon luginës së kodrës nur, në të cilën Muhamedi a.s. e dëgjoj fjallën e parë ekre. Ju jeni lartësia, dhe ajo lartësi, jeni të gjithë ju që e mësoni edukatën fetare, e veçanarisht ajka e këtyne, medresanta. Mbrojtës të identitetit tonë fetarë dhe këmtarë fillojnë me Hoxha Tahsinin, rektorin e parë të Universitetit të Istanbulit para lidhjes Prizrenit. Vjen mulla Imer Prizreni, vjen mulla Idris Gjilani, vjen mulla e hoxhëllar të tjerë të cilët e kanë mbrojtë këtë identitet dhe kanë me mbrojtë. Jeta e dëshmurit, nëse ai nuk ka besu në ahiret, është e pakuptimt. Për kënë e ka dhonë jetën? Të ndëruar vëllezër dhe motra, po e thëmë edhe njëherë këto, tu e pas parasysh dy fenomene që sa mi frash një ndëru, e ka përmen e librin e ti për hapja e islamit, të cilën e thanë në këta artistat e kanë mshetë komunistat ta. Dy rrugë që është për hapja islamit nuk i përmenin historiant, ose i mshetit. E para është dituria, dhe e dyta është gërbeti. Ka bëbo gërbet, hijret, edhe për nga mërë tjirë, ka bëbo dhe Muhammedi a.s. Levizja e parë e imetit Muhammedi a.s. ishte pikrisht në një vend krishten, ku mreti ishte shumë i drejt, edhe ju dhajkit e drejta atyne në Abesini. Përshëndetje për gjithë diasporin shqiptare, të cilët e përfaqësojnë kulturën tonë, komtare dhe islame, ku do që janë. Inshallah Zoti mbrojt. Po e përfundaj edhe një herë të ju falenderu të gjithëve. Na kemi bo program edhe emision të shkencës, të teatrit, të gjamis edhe të medresës. Ata që i bojnë program të udhëve, i gjojnë njërës të udhëve për me bërë programin e ju, e dhe. A juve nuk mujnë me jamar të përgjeqë. Zotë ju bekot, selam aleikum, wa rahmetullah.